Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të dashur ndjekës, ju uroj fillimisht një ditë të bukur. Një herë të para se të filloj të bëj komentimet, të gjithë besimtarëve Bektashin ju uroj gëzuar ditën e Sultan Nevruzit, qoftë një ditë e mbar, qoftë një ditë e bukur, një ditë me shumë dashuri për ju. Zoti pranoft të gjitha lutjet e juaja, të gjitha bekimet e juaja dhe të gjitha mirësit. Unë uroj që sot me një ashuraj të kënaqemi të gjitha ashurej, themi ne, realisht. Gëzuar gjithve nga zemra. Dua të filloj të komentoj pak lojën e Mateos në shtëpinë e Big Brotherit. Mateo Bori, një lojtar i veçantë, realisht, me dashurinë e tij dhe me pozitivitetin e tij, fitoi zemrat e të gjithë shqiptarëve. Natën e mbrëmshme e pash Stenaldon pak më të trembur në fakt në këtë kombinimin që bëri Rogerti për përzgjedhje për të hequr Mateon dhe Stenaldon nga kjo pikë e lojës. Tani, unë them ashtu siç e thash mbrëm, dua të jem koherent edhe sot. Në strategjinë e përzgjedhjeve të ngjarjeve, unë në fakt nuk besoj shumë. Do të thoni pse. Unë tani do ta lidh pak të përzgjedhjen me një video. E mbani mend që 3 ditë më parë, 4 ditë më parë, nëse nuk gabohem, produksioni Big Brotherit në Instagramin e Big Brother nxori një video ku Rogerti fliste në gjuhën më të keqe në dhomën e rrëfimit për lidhjen e Mateos dhe Brikenës. Dhe pastaj produksioni, nëpërmjet përzgjedhjes së Rogertit si lider, nuk e kishte synimin dhe qëllimin tek Selin, por e kishte synimin dhe qëllimin për ta ndarë Brikenën edhe Mateon, me thënë për të krijuar një lloj përçarje mes Brikenës edhe Mateos. Dhe pika që mund të arrijë këtë gjë që pretendon edhe sot në fakt është Rogerti. Dhe Rogerti, duke u munduar që ta përçanë këtë çiftin, vendosi që Mateon ta çon në televotim, por njëkohësisht edhe Brikenën ta përzgjedhë në grupin e tij. Tani, nëse Rogerti do të vlerësonte drejt këtë situatë, për mendimin tim, duheshte ta çon në televotim Brikenën dhe Juelën, ti përballën të dyja, nëse e quan Brikenën si lojtare shumë të fortë brenda. Unë e di që lojtarët e fortë nxjerrin lojtarët e fortë nga shtëpia, se lojtarët e dobët i nxjerr publiku, qoftë edhe po qëndruan deri në javën e parafundit. Do me thënë, 5 janë ato që do shkojnë në finale, edhe 10 po qëndruan brenda, 5 tjerë nxjerr publiku brenda një nate. 5 janë ato që do shkojnë në finale. Por unë e pash Rogertin, i cili në fakt u ndikua jashtëzakonisht shumë nga produksioni dhe produksioni po mundohen me patjetër që të shkatërrojnë këtë marrëdhënien e Brikenës edhe Mateos. Do me thënë pse? Mateo njëherë është grop fare. Unë e dëgjova dhe mbrëm, Mateo është shumë i mërzitur, është shumë i thyer, ndjehet i pafuqishëm, ndjehet i përdorur në lojë, ndjehet një mashkull pas një lloj dinjiteti, pas një lloj karakteri, sepse qëndrimet e Brikenës e bën këtë gjën. Por unë e shoh që Rogerti e ka vetëm një qëllim, edhe në ditën e sotme, non stop vazhdon domethënë. Përçarjen e Brikenës nga Mateo, ndarja e Brikenës nga Mateo është një super fuqi për këto banor brenda shtëpisë. Mua më vjen shumë keq, edhe uroj me zemër që Mateo, do me thënë, të kalon këtë sfidën, por e shoh që edhe Stenaldo po e përjeton jashtëzakonisht keq këtë pjesën. Tani Stenaldo po i bën disa logjika. Thotë Brikena mund të bën lëvizje gjatë këtyre ditëve dhe Mateo mund të superfuqizohet dhe unë të goditem nga ana e produksionit. Por reagimet për fitoren e Stenaldos të këtij Big Brotheri, gjithmonë me thënë drejtën, i kam parë në momentin kur është bërë pyetja kush doni që ta fiton këtë Big Brother, do të thënë kur është thënë Stenaldo, Ledioni pak ka bërë ca mimika interesante në fytyrë që, do të thënë, linte atë mesazhin që ç'të kuptoni, Stenaldo do të fitoj Big Brotherin, jeni mirë. Do të thënë është një ndër nominimet më të forta, edhe pse unë e di që
nuk del Mateo nga shtëpia, sepse Mateo nuk do ta djegin produksionin si banor, do të thënë Mateo ju duhet, sepse nuk mund të qëndron Miri dhe Rogerti pa situata, pa komoditet, do të thënë është i vetmi. Brikena nuk ua jep atë zënkën, atë dinamikën, atë luftën e madhe brenda shtëpisë ashtu siç ua jep Mateo. Do të thënë Brikena është pak më e qetë, është pak më elastike dhe mund të kalon disa ditë të bukura dhe mund të humbet ky grupi tjetër, sepse tani edhe Selin më nuk bën debate të forta, dhe mendoj që në këtë mes produksioni nga loja do të heq Stenaldon. Stenaldo është banori i cili do të përfundon këtu rrugtimin e tij, sepse do s'do mendoj unë që Brikena me qëndrimet e saj, me afrimitetet e saj do ta ndihmon Mateon, se nuk e ka armikë, do të thënë mos i shikojmë si një marrëdhënie armiqësh. Ajo do të bën ca lëvizje këto ditë që Mateon do ta ndihmon. Brikena e di shumë bukur se nuk është Mateo hera parë i rrezikuar kështu. Mateo ka qenë më i rrezikuar në momentin kur nuk kishte shprehur asnjë lloj karakteri, asnjë lloj vlere njerëzore, asnjë lloj natyre të djalit të tij. Në fillim kur Brikena e nxori në nominim dhe kur atëherë Mateo ishte, si me thënë, askushi, dhe që sot ka krijuar një fanbase goxha të gjerë dhe shumë të madh, njerëz të cilët e mbështesin, e duan, e vlerësojnë për djalin që është, nuk largohet nga shtëpia, ndërsa Stenaldo ka dhe biletën e kthimit. Një biletë e kthimit që unë jam i bindur, duke njohur karakterin e Stenaldos, duke njohur natyrën e Stenaldos, edhe në qoftë se e ka mundësinë të kthehet brenda në shtëpinë e Big Brotherit, Stenaldo nuk do ta përdor, sepse Stenaldo është i prerë në mendimet dhe qëndrimet e tij. Ai thotë, unë dua Big Brotherin tim ta bëj deri në momentin kur mendoj që është Big Brotheri im, dhe tani thot unë jam në rregull me veten time. Nuk dua askush që të ketë këtë gjynaksin brenda vetes për mua. Do me thënë, unë e shoh këtë të gjitha në lojë të produksionit, e shoh që produksioni po mundohet, do me thënë, të nxjerrë fitues tjera banor, dhe normalisht që përçan, godet Brikenën edhe Mateon. Se si bëhen këto gjërat i dim vetëm produksioni, por unë i kam shumë të lezueshme si muhabete. Më vjen shumë keq që po e them, sepse u pa qartazi më, u duk qartazi, se Mateo duhet të goditet, Mateo duhet të ulet si banor dhe Brikena duhet të ulet si banore. Do të thjesht duhet të ngritet Miri Rogerti për lojën e tyre. Fuqia e Mirit u duk që në momentin e gimbos, fuqia e Rogertit u duk që në përzgjedhjen që ai bëri me një avantazh të kutisë së Pandorës. Këto janë avantazhet të kutisë së Pandorës për të hequr Stenaldon ose Mateon nga shtëpia, që për mendimin tim largohet Stenaldo.